Ka vetëm një vaksin kundër të korruptuarve, ai është rebelimi. Antarja e kryesisë së Partisë Demokratike, Josefina Topalli, ka reaguar në rrjetin e saj social Instagram mbi protestën para Bashkisë së Tiranës, ku shkruan se 5D është skema më e neveritshme e korrupsionit pas inceneratorit. 5D është skema më e neveritshme e korrupsionit pas inceneratorit. Ai është një formë tjetër tiranie, ka vetëm një vaksin kundër të korruptuarve, rebelim, shkruan Topalli.